Ndërtimi I rrugës për në kalan mira vjeçare të Drishtit para një viti, nisi të kthenë një destinacion të turizmit historik mjaft të preferuar. Arben Bullaj, njëri nga banorët e Kalas, flet për ardhjën e turistëve gjerman, polak e deri dhe nga Costa Rica. Ma shumë ka gjerman. Për shkakun, thashë edhe herë, unë me turista merrem, gjerman, çek. Gjerman e çek ka pas ma shumë. Edhe pej shtetet tjera ka pas, po ata taktuk. Kurse gjerman ka pas ma shumë. Gjoja për shkakun që shovet në turista, kur I qejnë për shpela, ata habitin, se ata I kanë bërë për shkakun dhe për filma, kur I qejnë shpela, ose në bëdhe anasipër në kalo, ose ka pasur ose për shkakun kam që grupe mula, ata knaqet. Ose për shkakun, I budin e vëgjë, si ashtu, I klubi vëgjë, knaqem në zionat bio. Ja djath I shpis, ja damatja, ja shpja një. Ose kur vip, me në takon për shkakun, ka kalon, kanë zjetë turistat me çantë peshku në shpinë. A keni ku me ju fërgu, ju ka fërgu gruja janë knaqë, peshku I fidhë I frest. Ndërsa mushuara në fije Bullaj, tregon për shtypje që I bëjnë të rinë gjatë vizitave në këtë mjedis. Njërë dhe të knaqen kur vinë këto, thojnë, o sa lezet, të më mirë një ju këto senatje ma bëjnë. Po vallohin, sa herime, të nëse vinë e rinë jetu me muë. Nënë thojnë dhe në menaj me ti, ke kenon e mirë ma bëjnë muë, sa të mire janë gëjëmla. Gëjëmla ta groshëm, ata varza se vinë. Edhe arbeni për të mirë, hajde një bërëm hërgjilden. Shumë mirë I pret për zotën. Por a mjefton kaq? A mjefton vetëm rruga që Kalaja e Drishtit, jo më larg se 20 minuta nga Shkodra, të fitoj statusin e një destinacioni turistik të mirëfillt? Arben Bullaj thot se për të arritur këtë është e nevojshme që shteti të ndihmojë për ndërtimin e bujtinave, pasi në kushtet e sotme është teje e vështirë të akomodohen turistët. I herë për herë na s'kanë pas punësi, me I rrugullu. Se unë e di se çfarë duhet tu. Unë ka shumë vite që merrem me turista. Edhe di për shkakun se si mesin të nasin turistat edhe qa kërkojnë. Ma shumë kanë orë dhe merra lota, pra kanë fjetë I tonë. Edhe në aty të toka jeme, se kam toka atje I fush atje. Edhe kanë fjetë atje. Kanë betë nasin për shkakun fresk. Edhe lojgjat e tonë për shkakun kur rindu me budina, kur vinë turistat, të tonë I respektojnë. Jo vetëm na si zonë se shqiptarët tonë kanë bujarinë. Po I qojnë për shkakun I diqat fresk, I fjerrush, I pjat fish, miri qa, I domate. Që si mesin këta që. Para vitit 1990, në kalan e Drishtit, kanë banuar shumë familje, ndërsa sot, 8 për I tyre me rreth 30 antarë. Këto nuk dëshirojnë të ndërojnë vëndbanim, duan të qëndrojnë në kala, por gjëndja shtëpive të tyre është tjetë e degraduar, nda I kërkojnë nga shtetit të kontriboj financiarisht që këto banesa të bëhen të përshtatshme për banim, e gjithashtu të mund të presin turist gjatë gjithë vitit.